Turqia vazhdon të zvarritet kur ka kaluar një muaj nga tërmeti shkatërruesi 6 shkurtit, I cilësuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë si katastrofa më e rëndë natyrore në një shekull. Zemra historike e lokalitetit Antakja nuk rreh më, aty kanë mbetur vetëm rënojat. Rafet Javrum është lideri lokal, ai nuk ka më komunitet dhe fqinj, por nuk dëshiron të largohet. Një miku im vdiq, doktori, bashkëshortja e tij dhe fëmijët kanë vdekur gjithashtu. Të gjithë kanë vdekur, por unë do të qëndroj këtu, nuk largohem. Tërmeti ka prekur 14 milion njerëz ose 1/6 e popullsisë. Nga këta 3.3 milion janë detyruar të braktisin zonat e dëmtuara, sipas të dhënave të presidentit Erdogan. Në Nurbagi në provincën Gaziantep është ngritur një qytet kontenerësh për të akomoduar të mbijetuarit. Nuk ka shumë hapësirë, por nuk kemi çfarë të bëjmë. Tërmeti me fuqi 7.8 balli, ndjekur nga një tjetër me magnitud 7.6, vrau rreth 46.000 persona dhe plagosi rreth 105.000 të tjerë vetëm në Turqi, pa harruar rreth 6.000 të vdekurit në Siri. Gjithashtu ai shkatërroi 214.000 ndërtesa.